Aktualisht në Gjykatën e Durrësit ka nisur seanca gjyqësore ndaj ish-komisionerëve të akuzuar për manipulimin e zgjedhjeve të vitit 2017 në Shijak pas transferimit të dosjes nga Gjykata Speciale Antikorrupsion në Tiranë. Pas dorëheqjes së dy gjyqtarëve të mëparshëm, çështja po shqyrtohet nga gjyqtari Recep Bektishi, ndërsa prokurori që përfaqëson akuzën është Madrit Kulloli. Unë do të lidhem drejt për së drejti nga Gjykata Speciale këtu në Tiranë me gazetaren tonë Keti Banushi, e cila do të na raportoj më shumë për këtë ngjarje. Keti, të përshëndes. Përshëndetje. Atyre ka nisur në Gjykatën e Durrësit seanca për vlerësimin e masave të sigurisë. Ashtu siç kemi raportuar dhe më herët, ka qenë Gjykata e posaçme antikorrupsion e cila e shpalli mos kompetencën me argumentin se nuk kemi të bëjmë me grup të strukturuar kriminal, por vetëm me krime zgjedhore, kur nuk ishin futur ende në fuqi ndryshimet e fundit kushtetuese. Aktualisht është duke vijuar seanca dhe mësojmë që prokurori i çështjes, Madrit Kulloli, ka kërkuar të ngjelen në fuqi masa që ka dhënë Gjykata e posaçme antikorrupsion, por ka kërkuar një ndryshim për njëri nga personat i cili del në përgjim që fletë me të pandehurit e tjerë, ku komunikon për fakti që ka hedhur shumë vota, është kërkuar, Armelin Zeka quhet, është kërkuar masa arrest në Burg. Pra, ai është caktuar nga Gjykata e posaçme antikorrupsion, si mas sigurie arrest në shtëpi, ndërkohë që prokurori i çështjes në seancë ka kërkuar që të ndryshoj masa pas përgjimeve që kanë dalë, dhe ai është një nga personat kryesor që ka hedhur shumë vota në emër të personave të tjerë, të ndryshoj masa nga arrest në shtëpi në arrest në Burg. Gjithsesi, seanca është duke vijuar dhe për shkak të numrit të madh të pandehurve, kjo seancë pritet të vijojë deri në orët e vona të ditës së sotme, ndërkohë që presim që vendimi që do të marrë Gjykata në lidhje me kërkesat që ka bërë prokuroria. Duhet të theksuar që është një dosje që pavarësisht se ka kaluar në Gjykatën e Durrësit, mund të kthehet sërish në Gjykatën e posaçme antikorrupsion pasi ndryshimet e fundit kushtetuese, krimet zgjedhore kanë vënë si kompetente Gjykatën e posaçme antikorrupsion për të shqyrtuar këto çështje pavarësisht se janë grup të strukturuar apo jo kriminal. Pra është një fashikull i dosjes 339 i cili ka kaluar për kompetencë Gjykatës së Durrësit, por nuk përjashtohet mundësia që të kalojë sërish në Gjykatën e posaçme antikorrupsion. E qartë, Keti, dhe një pyetje kam. Dy prej emrave të shpallur në kërkim muajin e kaluar nga SPAK rezultuan të vdekur. Si po vazhdon hetimi për këtë çështje në lidhje me 20 personat e tjerë të akuzuar? Si shteti është një dosje shumë voluminoze. Atyre është të paktën në njoftimin e SPAK, në fillim ishin 21 komisioner për të cilët u kërkua masat të ndryshme sigurie, për 11 prej tyre u kërkua arrest në Burg, ndërkohë që për të tjerët u kërkuan masa detyrim paraqitje dhe arrest shtëpie. Për dy prej tyre u verifikua të paktën që kishin ndruar jetë disa muaj më parë, dhe kjo u verifikua vetëm në momentin kur policia shkoi për të ekzekutuar masat e sigurisë. Në seancën që u bë në Gjykatën e posaçme antikorrupsion, ku u bë verifikimi i masës, për këta dy ish-komisioner u pushuan hetimet, ndërkohë që për personat e tjerë u kalua kompetencë Gjykata e Durrësit. Por ka ende hetime në lidhje me këtë dosje, sipas prokurorëve, ata janë duke hetuar dhe persona të tjerë të përfshirë në krimet zgjedhore.